Nayetin içinde pez edeceğiz Allahu subhanahu ve teala fat. O yo çekini besu var. Mosu bëni sigur mos besimtart. Të cilët vlezërve të tyre ju than. Kur vlezërit e tyre dalin në udhim ose dalin për të luftuar, i dha darabu fil ardhi au ken guzën, mos u bëni si mos besimtarët të cilët ju thon vlezërve të tyre të cilët kur dalin për të udhëtuar ose dalin për të luftuar, ju thon sikur të qëndroni tek ne, nuk do të vdisnin dhe nuk do të vriteshin, në mënyrë që Allahu i madhruar të fut piklim në zemrat e familjarëve të atyre besimtarëve që kishin ranë dëshmor në betejën e Uhudit. Për arsye se Allahu, wallahu yuhyi wa yumit. Allahu është ai që jep jetën dhe Allahu është ai i cili e çon vdekjen. Wallahu bima ta'maluna basir. Dhe Allahu shikon gjithçka atë që ju e punoni. Në ajetin e parë Allahu i madhruar në ndalon që ti ndëgjojmë dhe ti zbatojmë urdhat e mosbesimtarve. Në këtë ajet, pra ajetin 156, Allahu thot mos u bëni sikur ata që s'kan besu. E ju heledhin amen. La te kunu ke ledhin e kefer, o ju që keni besuar. Mos u bëni si ata që mohuan Zotin. E çka bëjnë ata? Ata filluan të flasin. Pra pas betejës e Uhudit. Than, po të na dëgjonin neve, këta që dolen në Uhud dhe u ballafaquan me ushtrinë politeiste, ata nuk do të vdisnin. Ose njeriu në përgjithësi kur del në rrugë rrezikohet nga gjëra të ndryshme. Sikur të qëndronte me ne, nuk do të vdiste. Filluan të flasin këtë mënyrë. Do të thonë, betejë e Uhudit ishte një betejë të cilën munduan hipokritët dhe çifutët ta shfrytëzojnë në çdo mënyrë për të ul moralin e besimtarëve dhe për të futur dyshime në mesin e tyre. Një herë than, ju than muslimanëve që të kthehen në fenë e stërgjyshërve të tyre, baballarëve të tyre, më thonë të kthehen në politeizëm për arsye se Muhamedi nuk është në të drejtë nga se pësoj disfat. Pastaj than, sikur ta na dëgjonin neve, këta që ranë dëshmor në betejën e Uhudit, do të ishin ende gjallë. Mirë. Ne muslimanët e kemi besimin tonë. Një prej shtyllave kryesore të besimit është besimi në caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Kur zbatojmë urdhat e Allahut subhanahu wa taala, ose njerëzit të cilët i përgjigjen Allahut subhanahu wa taala, dhe kur është nevoja për të luftuar, për të mbrojtur fenë Allahut, besimin, për të mbrojtur nderin, dinjitetin, vendin, nuk do të thotë se këta njerëz që i përgjigjen thirrjes Allahut të madhruar, sikur të mos i përgjigjeshin thirrjes Allahut subhanahu wa taala për të marrë pjesë në betejën e Uhudit, do të mbetnin gjallë. Për arsye se Allahu subhanahu wa taala është ai i cili cakton jetën dhe cakton vdekjen. Allahu është ai i cili ka caktuar sa do të jetojë një njeri dhe kur të vdes. Nga se mund të ndodhe kundërta,